Mbrëmë Arhan, faktikisht edhe pritjet tona ishin të tilla, mirë po shtëpiza që gjendemi ne, shtëpiza pavarësisë këtu në Vlorë, është e mbyllur të dielave nga ora 14 pasdite dhe njëjta hapet vetëm ditën e martë zakonisht, mirë po sigurisht që nesër do të ketë dyert të hapura nga orët e hershme të mëngjesit, meqense këtu është paralajmëruar faktikisht edhe të që të mbahet seanca apo të mbahet ceremonia kryesore faktikisht për nderin e 110 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë dhe ku njëjtë si ka vepruar edhe Ismail Qemajli 110 vjet më parë, pra 28 nëntor në vitin 1912, duke ngritur flamurin në balkonin prapa nesh. Njëjtë do të veprohet edhe nesër nga udhëheqësia e shtetit shqiptar, ku nga ora 10 pra është paralajmëruar ngritja e flamurit, e cila do të shoqërohet edhe me intonimin e himnit kombëtar. Më pas do të ketë edhe fjalë rasti së fillimisht nga presidenti i Shqipërisë zoti Bajram Bega, i pasuar nga kryetarja e kuvendit Lindita Nikolla, kryeministri Edi Rama, si dhe prefekti i Vlorës Flamur Memaj, si dhe kryetari i bashkisë Vlorës zoti Dritan Leli. Vlen theksohet që shtëpia ku jemi në tash, pra kishte marr nam në vitin 1912, kur 28 nëntorin e ati viti, pra Ismail Bey Qemajli kishte lexuar deklaratën e pavarësisë para 40 delegateve, të cilët përfaqësonin të gjitha trevat e Shqipërisë atkohshme, dhe të njëjtit pra në fund e kishin nënshkruar dokumentin i cili ishte shkruar nga Luigi Gurakuqi, duke dëgjuar pra diktimin apo fjalimin e zotit Ismail Bey Qemajli. Ne do të qëndrojmë edhe do të ndjekim nga afër dhe ceremoninë e nesërme, cila do të fillojë nga ora 10, ndërkaq gjatë ditës kemi qëndruar edhe në seancën e cila seancën solemne e cila është mbajtur në kuvendin e Shqipërisë në Tiranë, ku kanë marr pjesë deputetët e Shqipërisë dhe deputetët e Kosovës, një mbledhje e këtij lloje për herë të parë e cila është organizuar. Ndërkaq nga pasdita kemi ardhur këtu në Vlorë për t'u përgatitur dhe për t'i parë faktikisht edhe përgatitjet që janë bërë për festimin e këtij përvjetorit, dhe kemi parë gjithashtu edhe qytetarë të cilët kanë ardhur në këtë përvjetor këtu në Vlorë për të parë dhe për të bërë edhe fotografi, për të ruajtur kujtime faktikisht në lidhje me ndërtesën e cila ka një vend të veçantë në historinë shqiptare, kryesisht kanë qenë nga Kosova, të cilët kanë thënë që sa që vjen 28 nëntori ata i gjenë në Vlorë, meqense një ngjarje e tillë është padyshim që ka lënë gjurmë në historinë shqiptare. Këto janë krejt ato çfarë karakterizojnë deri më tani festën e si vjetë me të 28 nëntorit, dhe për më të reja sigurisht që do të njoftohen gjithë shikuesit me kohë në përmjet platformave tona.